Në kriteri i themelimit, Gazmend Bardhi u përheshti ditën e sotme në Prokurinë e Posaçme Antikorrupsion. Bardhi ishte ftuar për të dhënë shpjegime se i përket kallëzimit që ka depozituar për Olsi Ramën, vllain e kryeministrit Edi Rama. Plotësia është firmosur nga prokurori Alfred Çeu, ndërsa u mor në pyetje nga oficeri i Byrosë Kombëtare të Edimit. Në një prononcim për gazetarët, jashtë pak, Bardhi tha se ishte si person që ka dhënë për çështjen, ndërsa u shpreh se i bën vetëm një pyetje. Pas një denoncimi publik që kam bërë nga selia e Partisë Demokratike, gjithçka kam denoncuar publikisht mbi dyshimin e përfshirjes vllajt të kryeministit Olsi Rama në aferën e Xhibrakës e kam dorëzuar zyrtarisht pranë prokurisë së posaçme. Jam informuar qoftë me shkrim nga drejtuesi i prokurisë posaçme, por dhe sot nga hetuesit e BKH-s, që pas informacionit dorëzuar nga ana ime, dosja e Xhibrakës është rihapur, pra dosja që ishte pezulluar nga dy prokurorët e mëparshëm, ka rinisur hetimet për identifikimin e personave që në dosje ishin cilësuar si persona të pa identifikuar. Sot kam rikonfirmuar informacionin që kam përcjellë bashku me të dhënat, indicjet dhe provat dhe faktet e denoncimit tim, i kam konfirmuar pranë prokurisë posaçme dhe sigurisht që seanca e marrjes në pyetje kishte vetëm një pyetje nëse kisha gjë për të shtuar në raport isha në cilësinë e personit që ka dieni për çështjen. Rezoluta për shënimin e ditës ndërkombëtare për kujtimin e gjenocidit në Srebrenicë u miratua nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara dhe mori mbështetjen e shumicës së vendeve demokratike në botë. Pashtu edhe Harta e Evropës tregon unitetin e Perëndimit dhe vetminë e Serbisë. Për rezolutën votuan 84 anëtarë të Kombeve të Bashkuara dhe vetëm 19 ishin kundër. Sa i përket kontinentit evropian, shumica dërmuese e vendeve mbështetën rezolutën dhe Serbia u gjendë vetme në anën e vendeve që kundërshtuan vendosjen e ditës ndërkombëtare për kujtimin e gjenocidit Srebrenicës. Në Euro vetëm Serbia, Hungaria, Rusia dhe Bielorusia votuan kundër rezolutës. Greqia, Shqipëria dhe Sllovakia abstenuan. Prandaj Serbia i gjeti veten pothuajse në izolim absolut në Europë. Dhe në anën e saj ishin regjimet e Vladimir Putin, Aleksandar Lukashenko dhe Viktor Orban. Gjithashtu abstenoi Sllovakia me një shëndrim islamofobik ultracdiat, e cila ushqen lidhje tradicionale me Serbinë. Synimi i deklaruar i Serbisë, për cilën ka shumë dyshime nëse është sinqert, është gjoja e interesimit në Bashkimin Evropian, por sjellja e saj tregon se ajo është në të njëjtën anë me regjimet jo demokratike të lindjes që sillen si qeveritë ruse. Miroslav Lajçak, përfaqësuesi i BE-s në dialogun Kosovë-Serbi, ka bërë të ditur se do largohet nga kjo pozitë në muajin gusht të këtij viti. Në vendin e tij tashmë është larguar emri i ish-presidentit sloven Borut Pahor, por a është një lëm pozitiv për Kosovën? Lider me këtë çështje ka folur politologu Albinut Maloku në një intervistë. Miroslav Lajçak ka raportuar se do largohet si ndërmjetësues për dialogun. Në vend të tij mund të jetë Borut Pahor. A do të jetë kjo pozitive për Kosovën? Diplomati Miroslav Lajçak nuk mbahet mend për asnjë sukses në angazhimet e tij ndërkombëtare. Kam qenë i befasuar në krye të erë se si qeveria e shitë si alternativë. Ka pas një kokë Lajçak u bë i keq. Mirë që po ikën diplomati Lajçak, ndërsa Pahor është një njerëz që pasi ka një karrierë të mirë, ka marrë disa vendime që kanë qenë të një rëndësie të madhe për marrëdhëniet me Slovenisë dhe Kroacisë, e që Kroacia pas marrëveshjes së saj për kufirin me Slovenin, ecë përpara drejt BE-s, thot Maloku. Megjithatë, ai thotë se duke marrë parasysh nevojat e këtij dialogu ndërmjetësues, duhet të jetë dikush nga ndonjë shtet me peshme të madhe brenda BE-s, por bazuar në nevojat e dialogut nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, mendoj se ndërmjetësuesi do të duhet të ishte dikush tjetër, nga ndonjë vend tjetër me peshme të fortë e me të madhe brenda BE-s, e jo dikush nga Slovenia, dërson ai. Kosova dështoi të përfundoj procesin antarësimit të saj në Këshillin e Evropës, ndonse ishte paraparë që kjo të kryej më 17 maj. Kosova në prill mori mbështetje fuqishme nga Asambleja Parlamentare e këtij institucioni për antarësim, përmes aprovimit të raportit Dore Bakujanis. Gjëra ndryshuan gjatë periudhe. Shkak për këtë është kushti që shtetet e fuqishme antare si Franca, Gjermania dhe Italia i kanë vendosur Kosovës me ndërmarrjen e hapave konkret drejt themelimit të asocionit të komunave me shumicë serbe. Të njëjtën qeveria e Kosovës përmes krye diplomates Donika Gërvalla njoftoi se është duke përgatitur një draft status lidhur me asocionin në komunave me shumicë serbe, bazuar në propozimin e Fondacionit Gjerman Friedrich Ebert. Gërvalla tha se ky draft status do dorëzohet në zgjatën kushtetuese për shqyrtim deri në fund të këtij muaji. Mirpo letrën e qeverisë së Kosovës shtetet anëtare e konsideruan si të vonshme. Ato kërkuan fillimisht formimin e asocionit të komunave me shumicë serbe dhe pasi antarësimin e Kosovës në Kijev.
Në kryetari LDK-s Lucia Ziri deklaron se shpërbërja e kuvendit Kosovës varet se në çfarë janë të akorduar kryeministri Albin Kurti dhe lideri i PDK-s Memri Krasnishi në takimin që kanë pasur. Varet se nga ajo çfarë janë të akorduar Kurti në emër të shumicës parlamentare dhe Krasnishi si pjesë opozitës, a është përfshir kodi civil për miratimin. Kjo është çështje që mund të çojë drejt shpërbërjes së kuvendit, por nuk pres që pa kalimin e kodit civil nuk mund të ndodhë shpërbërja e kuvendit në këtë fazë, deklaron Aziri. Aziri beson se pjesë e takimit mes Krasnishit dhe Kurtit ka qenë diskutimi për kodin civil. Unë besoj se pjesë e kësaj është edhe kodi civil, potencon ai. Në kryetari i LDK-s thot se kryeministri Kurti ka humbur ndikimin te grupi i tij parlamentar dhe kjo është më shumë nazhimi i situatave dhe loj fjalësh nga shumica parlamentare. Sipas televizjave të vendosjes dhe PDK me votat e pakicave mund të shpërbëjnë kuvendin. Është më shumë nazhimi i situatave dhe loj me fjalë sepse shumica parlamentare dhe PDK-ja me votat e pakicave mund të shkaktojnë përbërjen e kuvendit në çdo kohë, deklaron Aziri. Ambasadori i Francës në Kosovë, Oliver Guerot, ka thënë se Kosova nuk ka qenë në agjend për antarësimin në Kije. Ai tha se Kosova duhet të bëjë diçka për asociacionin. Me sa kam njohuri, asnjë vend gjatë takimeve asaherë, kanë qenë mundur kanë kërkuar formalisht të diskutohet aplikacioni i Kosovës. Nuk ka qenë në agjend dhe s'ka pasur kërkesë zyrtare. I bie që nuk është vetë Franca, tha ai, dhe Gjermania, por janë pak a shumë gati të gjithë. Duhet të jeni pika fillestare e reflektimit. Pse edhe kështu në vend të mundohemi të analizojmë nëse të gjitha parakushtet, kushti i mëvonshëm rekomandimi është bërë një fakt tjetër, për të cilën të gjithë presim ndodh diçka e tillë lidhur me asociacionin, tha ai. Guerot tha se Franca nuk ka dhënë asnjëherë themeloj asociacionin për në Kije. Sipas tij, ata kanë kërkuar një hap të prekshëm nga Kosova, siç është dërgimi në kushtetuese. Askush nuk ka kërkuar formalisht që diskutohet aplikacioni, nga kjo kam parë që ekziston kuptimi i përgjithshëm i sugjerimit tonë të bëhet diçka. Bëni diçka që drejt statusit në kushtetuese. Është një rrugë më sigurt që të vazhdohet më tutje. Asnjëherë s'kemi thënë themeloni asociacionin. Para kësaj kemi thënë bëni një hap të prekshëm, bëni diçka. Kjo është gjëja më e mençur, dëgjojmë komente shumë. Nganjëherë është në rregull dhe nuk është keq. Nganjëherë duhet thënë se është meta e vetme mënyrë për të ditur. Është të dërgoni në gjykat, ka thënë ai. Ai tha se Franca e mbështet Kosovën për antarësimin në Kije, por sipas tij, Kosova duhet dërgojë në kushtetuese draftin.